I want, I'm in complete control. That's what I tell myself. I gotta mind on my own, I'll be alright alone. Don't need anybody else. I give myself a good talking to. No more being a fool for you. But I see, and all I remember is how you made me wanna surrender. Damn your eyes for taking my breath away, for making me wanna stay. Damn your eyes for getting my hopes up. Vajza është aktore, bën audicione gjatë gjithë kohës. Të bësh audicione do të thotë të jesh e përgatitur të marrësh një po ose një jo, po sidomos një jo, se po ne presin të gjithë. Do doja të dëgjoj Zhanin. Për mua ke një po inkurajuese, më fal, okay. Para se të kaloj te Zhani. Faleminderit. Shikoj, unë them që edhe kjo vajzë ka problemin e ascensorit. Nga kati i parë në dytin shkon mirë, kur vjen ke treti ngel në mes të katit. Notat lartë, dhe më thënë, janë ato që e bëjnë që të punojnë më shumë për të artëme, nëse të shofi jetën si aktore, mund të jetë me shkëllqyër.